Aktoria shqiptare ka dy fjalë për Olsi Bylylun, është aktor I keq. Aktoria e klanfornia Cubi ka qenë e ftuar së fundmi në një intervistë ku ka vendosur të flasë pa dorëza. Ajo ka treguar se ka marrëdhënie të ngushtë me Juldedën, ama s'mund të thotë të njëjtën gjë për Olsi Bylylun. E pyetur se cili është aktori më I keq sipas saj, Cubi shprehet: Aktori më I keq për mua është Olsi Bylylu. E thash se plasa ta marri vesh pra Olsi. Un jam me sinqert, nuk dihet nëse aktoria ka patur ndonjë krisje të miqësisë me Olsin apo thjesht e ka thënë atë emër, se ai është personi që nuk I ngel hatri.